Pyetja që un kam dritan është kjo. Kur inteligjenca amerikane thotë që do të ketë një rrezik në rritje të dhunës së lokalizuar ndër etnike në vitin 2024, përse inteligjenca amerikane nuk kishte informacion që në datën që në shtator në Bajsk do të ndodhte një agresion. Me sa kam dëgjuar, ka pas informacion dhe ju ka përcjellë. Nuk e parandaloi. Është pyetja. Aty pasaj ngelet për të parë kush është informuar, si kanë reaguar, por kam përshtypjen që janë informuar, siç janë ende më të avancuarit, domethënë ajo që quhet inteligjenca amerikane, kompleksiteti njerëzor e teknologjik i spionazhit amerikan dhe kanë informuar Washingtonin, por duhen par pasaj, sepse situata mund të precipitojt, nëse dikush ka marrë i vendim në mënyrë, do më thënë, me një lloj kokrisje të provokojë një incident, ai mund ndodhë në çdo moment, por informacionet kanë qenë. Po te raporti, po e ripërsëris, përmendet nocioni dhunës të lokalizuar etnike, po jo dhunë shtetërore, pasi nëse do të kishte një dhunë shtetërore, shtete si Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Kroacia, Slovenia në anëtar të NATO-s dhe kjo do të implikon. Ta shpjegojmë pak, kur themi të lokalizuar ndër etnike, që do të thotë mes grupimeve, si ta kuptojmë? Ndërmjet grupimeve të caktuar etnike ku ka një vatër, ku ka vatra ende të pazgjidhurave. Që do të thotë në Kosovë? Është e parë në Kosovë, në Bosnjë. Mund të ketë dhe probleme në Kipro, jo pasi ishtë një situatë ngrirë, por në rastin e Kipros, përsa i përket Kipros, që është ndërmjet Greqisë dhe Turqisë, kjo përkthehet ose reflektohet në marrëdhëniet e acaruara ndërshtetërore, që janë marrëdhëniet ndërmjet Turqisë dhe Greqisë. Enklavat janë Kosova, janë Bosnjë, Hercegovina, pasaj mund të ketë disa probleme, tensione sociopolitike të brendshme në... Kush është burim stabiliteti sot në Ballkan dritan? Burim stabiliteti është të qeni të antar të NATO-s të disa vendeve të Ballkanit dhe burim jo stabiliteti, unë kam bërë një artikull, mund të jetë vazhdimësia, dhe më thënë mos ndryshimi, mos reformimi, ose mos që ideologizimi i elitës serbe dhe i shoqërisë serbe, pasi në rrethana disi më radikalet marrëdhënie ndërkombëtare dhe influencuar drejt për drejt nga Rusia, po dhe nga fuqi tjera, mund bëhet një si lloj plasdarmi, një trampoline për të kurdisur të... Nuk po ndodh, nuk kemi këtë çi idealizim. Jo, sepse në pushtet është Vučić. Jo vetëm Vučić, po një pjesë elitës politike që është në Beograd, si dhe një pjesë e shoqërisë serbe, ku Putini dhe Rusia gëzon një lloj... Atëre, përsa kohë ata janë në pushtet, ky stabilitet është i brisht? Jo, nuk do të ketë premisa të ndërtohet një lloj paqtimi në rajon, edhe pastaj ato që quhen momentet e paqes do të jenë të përkohshme, me trajta të përkohshme që mund t'i lënë, domethënë t'i japin rrugë momenteve të reja. Tensionimi siç po ndodh 2-3 vitet e fundit. Sot Aleksandar Vučić burimi i destabilitetit në Ballkan? Aleksandar Vučić është elita politike serbe. Vučić mundohet të jetë një lojtar brenda elitës serbe, por duhet i përshtatet dhe t'i bëj koncesione shumë të mëdha pasi lidhet vazhdimësia e ti politike, po dhe ndoshta fizike, është edhe një pjesë e shoqërisë serbe e cila është ende në një gjendje statike përsa i përket perceptimeve psikoideologjike dhe ato luajnë një rol, bruna po të shikojmë ne, rastin e Rusisë. Rusia është aq e madhe në shtrirje territoriale, pse do t'i duhej Rusisë të merrte 18% Ukrainës? Por janë psikozat, perceptimet ideologjike në Kremlin... Ilora Dodik, çfarë roli ka sot? Është një gur i drejt për drejt rajonal, dhe më thënë një element, një gur, një pion, që quhet frëngjish, i Rusis, edhe i lidhur me një pjesë, me pjesën nacionaliste të superstrukturës politike dhe të ushtarake dhe të inteligjencës serbe. Një fotografi e publikuar së fundi mes Radojçić dhe Gjuriç. Nuk ka informacione se kur është bërë kjo fotografi, pra koha e saj. Ambasadori në Washington. Po, por çfarë do të thotë? Por, çfarë do të thotë si duhet lexuar kjo fotografi? Do të thotë që... Po të kemi parasysh që Radojçić është një person i shpallur në kërkim ndërkombëtar. Po, edhe i dhe është në fotografi me ambasadorin në serb në Amerikë. Edhe i dezinjuar, i përcaktuar nga Departamenti i Shtetit si një, do të thënë, një me përmbajtje terroriste, si një ekstremist që ka provokuar dhunën. Do të thotë që zyrtarët e lartë Beogradit kanë qenë dieni, shërbimet sekrete pasi diplomacia, ambasadori në Washington është pjesë e shërbimeve sekrete dhe shërbimet sekrete punojnë në një lloj ozmoze, në bashkëpunim, koordinim me inteligjencën,
në këtë rast me inteligjencën serbe, që do thotë që kanë qenë në DNA, edhe përtej disa qëndrimeve formale, ai ka qenë, domethënë, i kurdisur nga Beograti, ku gëzon edhe mbrojtjen e tij, pra simbolika është domethënëse. Që do të thotë që ka akses te elitën e lartë politike dhe diplomatike të Serbisë. Që do të thotë me këto foto, me këto që sapo përmendet tani, Dritan, do të thotë që Aleksandar Vučić është apo nuk është në një linjë me partnerët ndërkombëtar për të ruajtur stabilitetin në rajon? Aleksandar Vučić është në momente shumë të vështira, ai mundohet të jetë, por është më shumë i ndërvarur nga luan me dy porta. Patjetër, me dy porta, është ambiguiteti politikës së tij, është i ndërvarur nga ato që quhet puzzle i brendshëm politik ideologjik në Serbi, qëndrimet perceptimet ideologjike të elitës serbe, të shoqërisë saj, si dhe ajo lidhja umbilikale që kjo pjesë e konsiderueshme e Serbisë ka drejt për drejt me Rusinë dhe është në një situatë shumë të vështirë. Jo, çështja është këtu që unë vazhdimisht e bëj si pyetje dhe nuk e kuptoj që Aleksandar Vučić mund të ketë interesat e tij, bën lojën e tij politike me dy porta, me tre porta, por çështja është pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian nuk e shohin apo nuk duan të shohin. Ju e din shumë mirë strategjitë të Vučić. E din shumë mirë, po janë në një... Se lejojnë atëre. Nuk është se lejojnë, po kam përshtypjen që është janë ato maniera testuese, pra testuese përpiqen që me një lloj durimi, duke bërë koncesione, ndoshta të prevalojë skenari i parafrimit të Serbisë përkundrejt perëndimit, pra duke e shikojnë në nivele të një megaskeme, pra nisur nga një megaskem, nga si një proces i tërë dhe prandaj ne shikojmë edhe disa zigzake në qëndrimet e tyre. Por nëse ka një radikalizim të situatës, atëherë do dalë edhe natyra tjetër e diplomacisë amerikane, por edhe disa vende të Bashkimit Evropian që do të jetë një qëndrim drastik përkundrejt Serbisë. Dritan, falenderoj shumë për gjithë analizën në studio. Kënaqësi si për herë.